Respekt të veçantë për ta se njihemi po shumë aty. Respekt a rivalitet, cilën? Respekt si klub. Rivalitet sportiv. Po, saktë. Edhe jemi miq me ta. Avnia e din që i kem pak na qështu si tensioni lojtë kur lujna mes veti, po unë tham që edhe ajo ka hijeshinë e vet, është kënaqësi me pa për shembull Torcidën, edhe tifozat e Vushtrrisë Forcën që kom qenë vazhdimisht me ta gjatë një javës rregullisht tu pregadit për këtë ndeshje. Po. Edhe është hijeshi me pas qasi atmosfere në futbollin e Kosovës, cilën unë besoj që i mungon edhe Superligës edhe Ligës parë. Probleme nuk ka pas, Torcida ka kërku me ardhë në Vushtrri, tifozët Forca edhe klubi kanë vendosë që me jau mundësu venin, e kanë nda venin, po për shkak të sigurisë, duket ardhë prej Mitrovicës nëse nuk gaboj, njësia speciale i ka ndalu edhe i ka kthy, për shkak të tifozave shumë që ka pas në stadion. Edhe nuk e ni të sigurt, duket që kjo ka qenë arsyeja. Tjetër diçka... E si te kjo pjesa, a duhet vendos policia apo klubi? Këtu... Prezencën e tifozave. E ka informatën, po me qenë se është marrë me klub, unë kom ditë një tension edhe nuk kom startu, nuk kom.